Lideri i opozitës Luzim Basha ka takuar banorët e prekur nga tërmeti të cilët janë strehuar në një pallat në zonën e Unazës së Re në Tiranë. Këto familje vijnë nga kombinati Vora, Nikla, Ishmi e Bubqi. E në ndihmë kanë ardhur banorët e zonës së Astirit duke u dhënë strehim pikërisht në një prej ndërtesave që ishte planifikuar të prishej nga ndërtimi i rrugës së Re. Për një vit me radhë keni qenë në presion, keni qenë në terror, ju fëmijët tuaj keni jetu, si më thënë, keni përjetuar një tërmet të një lloj tjetër, ditë për ditë e natë për natë. Po nga njëherë njeriu që njeh vujtjen më shumë, është dhe njeriu që e ndjen edhe për tjerët, jep më shumë. Basha i ka bërë apel gjithkujt që ka mundësi që të ndihmojë këta 100 banorë për të krijuar kushte më të mira jetese. Ka akoma shumë nevojë për ndihmë materiale. Shumë kush ka ardhur, kanë kontribuar dhe financiarisht, ju shpreh mirënjohjen atyre, por edhe ndihmat materiale janë shumë të nevojshme. Ka akoma mundësi për të strehuar edhe disa familje tjera, po ndërkohë mundësit për të kontribuar me ushqime dhe me orendi janë të pakta. Më pas Basha ka vizituar edhe zonat e Bubqit e Borizanit për të parë nga afër problemet me cilat përballen banorët e këtyre zonave.